أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ثم الحمد لله. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وأحلل عقدة من لساني يفقه قولي وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد الله أعلم بمرادي. فلمن درمت ذلب دمت إذا كن ودم الله جل شانه سندو ستنا ديدنا جكيمت ودم عطاء ظرم ودم برياتين دين كرقم كورس سلغات ذا سلام تشوشين بمحمد عليه السلام فاميليانتي شوكتتي ذا جث مسلمانت داري نديدنا جكيمت الله جل شانه من يعيت يدرتوت أتيرة تصيرة كان بسوء اللهم جل شانه دكثون أو يوجي كان يبسوار برغتون يا اللهم سامش بش أي يمشيرون يوفي فر الله جل شانه ما كتأيت نوك يدرتوت جيث نيرزو بور يدرتوت وتم أتيرة تصيرة أكان بسوء اللهم جل شانه سي زوت وتمن ذا سنوكا زوت يتر پروشاتي بوشتو أكان بسوار أذى محمد عليه السلام që është pengamer i fundit dhe nuk do të ketë tjetër deri në ditën e kiametit. Po ashtu, edhe i përmbahen asaj çka Allahu xhallashanu i porosit dhe largohen prej asaj çka Allahu xhallashanu e ka ndaluar për ta, sepse për ta është e dëmshme. Pra Allahu xhallashanu thot, "Përgodoni Allahun sa më shpesh." Pra përgodimi i Allahu xhallashanu e zbutën zemrën e muslimanit, e zbutën gjuhën e muslimanit. Por thët Allahu Gjellëshanu aji i cili më përkujton mua atë unë edhe e më shiroj. Muhammedi a.s. thot, biri Ademit nuk ka për të arir kur të bëj një pun më të mirë se sa përkujtimi Allahut. Një pun, një vepër që të shpëton nga dënimi i zjarit. Pra duke përkujtuar Allahun Gjellëshanu, ti e në mbrojtjen e Allahut, ti e në mbrojtjen e krijuesit tëndë. Ti e në dorën ati i cili nuk gabon asnjëherë. Pra kështu që ti do t'jesh i mbrojtur nga gabimet dhe do të ruhesh nga dënimi i zjarit. Pra ndaj edhe Muhammedi a.s. në thot se ai i cili do t'a përkujtoj Allahun Gjellëshanu t'a dite se atë nuk ka për t'a kapluar dënimi i zjarit. Hasan el Basri u thot, kërkonja thot kënaqësinë në tre gjëra. Në namaz, në të përkujtuarit e Allahut e dhikrin dhe në të lexuarit e Kur'anit. Pra në këto tre gjëra do ta gjesh kënaqësinë më të madhe në jetën tënde. Dhe ajo është të falish namaz. Njeriu kur është në namaz duhet të ndjejë kënaqësinë më të madhe, sepse namazi është ajo çka e lidhën njeriu me krijuesin e tij. Pra njeriu me krijuesin, njeriu në namaz duhet të jetë i kujdesshëm se është në bisedë me Allahun xhallashanuhu. Po ashtu tjetra që e përmendën Hasan el Basri u thot është dhikri. Të përkujtojsh Allahun, si mund të përkujtojsh Allahun? Duke thonë la ilaha illa Allah, duke thonë elhamdulillah, duke thonë subhanallah. Pra në këtë formë ti e përkujton Allahun dhe je në mbrojtjen e tij. Po ashtu, duke lexuar Kur'an, pra kur njeriu e lexon fjalët e Allahut xhallashanu, fjalët e krijuesit të tij, atëherë edhe ai pra e ndjen kënaqësinë e madhe tek Allahu xhallashanu. Një njeri të regohet shkoj tek Muhammedi a.s. dhe i tha, u e dërguar i Allahut, dyret e të mirave të Allahut janë shumë të mdhaja. Unë nuk kam mundësi ti bëj të gjitha të mirat e Allahut, por ti më të regohet një qka e cila do tjetë e lehtë për mua që unë të ke mundësi të përbaloj atë dhe t'i ari i knatësin e Allahut gjëllëshanu. Atër Muhammedi a.s. i tha, gjuha jote duhet të mbetet gjithmonë e butë prej përkujtimit të Allahut. Pra duke e përkujtuar Allahun, do të kesh mundësi të arish knatësit më të mdhaja tek Allahu Gjellëshanu. Pra vetëm përkujtimi Allahut të mbron prej gjërave të liga dhe të udhëzon në gjërat e dobishme dhe gjërat e cilat i sillin dobi njeriut. Një dietar ka thonë, të përkujtuarit e Allahut thët është ilaj, ndërsa të përkujtuarit e njerëzve thët është smundje. Të përkujtojsh Allahun që ka një ilaç, një barë, e cila të shëron prej smundjeve të ligat e kësaj bote.
prej smundjeve, prej problemeve që çdo njeri në këtë botë mund ta kaplojë. Pra problemet e kësaj bote, të cilat janë të shumta dhe të panumërta, por ilaçi i këtyre smundjeve është ta përkujtosh Allahun xhalla xhanuhu, sepse nëse zemra yte do të jetë e qetë, nuk do të ketë probleme, do të jetë e rahatuar, atëherë të gjitha gjërat do të shkojnë si në vendin e vet. Kurse nëse i përkujton njerëzit, nëse merresh me njerëzit e tjerë, me fjalët e të tjerëve, me punët e të tjerëve, me problemet e të tjerëve, atëherë çka? Ajo do të jetë smundje për ti, sepse ajo smundje do të jetë diçka e pashërueshme, e cila do të dëmton gjatë rrugës tënde në këtë botë. Pra do të sjell probleme në këtë botë, por edhe në botën tjetër përgjithësi përpara Allahu xhalla xhanu. Allahu xhalla xhanu në ajet tjetër të Kuranit thotë: "Ya ayyuhalladhina amanu, la tulhikum amwalukum wala auladukum." Pra thot, o ju që besuat, as pasuria juaj e as fëmijët tuaj të mos u largojnë nga adhurimi i Allahut. Pra as pasuria juaj dhe as fëmijët tuaj. Në këtë botë për njerëzit, gjëja më e dashur është pasuria. Gjëja më e dashur është familja. Pra Allahu xhalla xhanu thot, të mos bëhen këto shkak që ti të harrosh krijuesin tënd, që ti të harrosh Allahun, ai i cili të ka krijuar dhe të ka dhënë çdo gjë që të nevojitet ti. Pra mos bëhen këto shkak që të harrosh Allahun xhalla xhanu. Po ashtu, njëra nga gjërat që të ofron më shumë afër Allahu xhalla xhanu është leximi i Kuranit. Pra fjalët e Allahu xhalla xhanu. Ti lexosh fjalët e Allahu xhalla xhanu është ajo e cila të ndihmon në çdo aspekt dhe në çdo mënyrë. Muhamedi alayhis salam ka thënë, kush e mëson një nga shkronjat e Kuranit do të shënohet një punë prej punëve e cila tek Allahu xhalla xhanu e ka shpërblimin shumë fish. Pra tek Allahu xhalla xhanu punët e mira shpërblehen me një shpërblim shumë të madh. Kurse punët e këqija, pra shkruhen tek melaiket si një punë e keqe. Pra punët e mira shpërblehen shumë fish. Pra Muhamedi alayhis salam na thot, "Të mësosh një shkronjë prej Kuranit tek Allahu xhalla xhanu ke 10 fish sevape." Pra Allahu xhalla xhanu punët e mira i shpërblen me numër shumë të madh. Kurse punët e këqija e shpërblen për e dënon për aq punë të keqe që ke bërë. Nëse ke bërë një punë të keqe, aq do ta kesh dënimin. Nëse ke bërë një punë të mirë, tek Allahu xhalla xhanu e ke shpërblimin shumë të madh. Prandaj ai i cili mëson një shkronjë nga Kurani ka përfituar shumë nga ana e Allahut xhalla xhanu. Ai i cili mëson ta lexon Kuranin, ai ka marr edhe më shumë nga të mirat e Allahut xhalla xhanu. Ai i cili e mëson Kuranin përmes a i ka marë të mirat e kësaj bote dhe dhe botës tjetër. Për të afuar më afër Allahu xhalla xhanuhu, Ebu Bekri radiallahu anhu ka thënë, o pejgamberi Allahut, më mëson një dua që ta dua që ta them pas namazit. Muhammedi a.s. i tha, thuaj fjalët, o Zot, unë vetes i kam bërë shumë pa drejtësi, vetëm ti e që falë më kate, andaj ti më falë dhe me mëshiro, nga se tia ai që falë dhe që mëshiron. Pra Ebu Bekri radiallahu anhu ka qenë njëri ndër shokët më të ngushtë të Muhammedit a.s. Njëri u i parë burë i cili e pranoj fenë islame. Pra i cili rinë të gjdoher afër Muhammedit a.s. I cili pasurin e vetë e latë të gjithën për rrugën e fesë islame, për islamin. Njëri të cilin Allahu gjëlleshanu qish duke qenë gjallë, ja garatoj gjennetin, pra se do t'i në gjennet. Pra kish njëri shumë i urtë dhe shumë i dashur tek Allahu gjëlleshanu. Ki pra i tha Muhammedit a.s. u e dërguari Allahut më mëson një lutje, një dua që unë do t'a them gjdoher pas namazit. Sepse, kur jam i lidhur me Allahu gjëlleshanu në namaz, atër edhe lutjet pas namazit pranon mësë te përmi tek Allahu gjëlleshanu. Atër Muhammedi a.s. i tha, thuaj këto fjalë, o Zot, unë vetes i bëj shumë padrejtësi. Pse? Sepse njeri u është i dobët, njeri u ka bon, gjdoher i bon padrejtësi vetes e vetë. Pra thuaj Allahu xhalla xhanu, o Allah, unë vetes i bëj shumë padrejtësi, vetëm ti e që më i falën gjinahet, mëkatet, andaj ti më falë dhe më shiro, nga se tia ai që falën dhe që më shiron. Po ashtu, për leximin e Kuranit dhe për mësimin e Kuranit, Muhammedi a.s. na thot neve se ai i cili ka mësuar nga Kurani përmendsh në ditën e kiametit, kur do të dalë përpara Allahu xhalla xhanuhu
për të dhënë llogari për punën që i ka bërë në këtë botë. Pra kur të marrim në pieqe me lejkët në ditën e kiametit, ati thot do t'i thuan kur ta fitoj më xhennetin, do t'i thuhet kur ta afrohet në atë liftin, në ato shkallët e xhennetit, do t'i thuhet lexo nga Kur'ani. Çka din, çka ke mësuar? Sa as gjatë sa do të lexosh, aq nalt do ta kesh edhe shkallën në xhennet. Nëse je prej atyre të cilët ke lexuar din disa pjesë të Kur'anit, aq lart do ta kesh vlerën tënde në xhennet. Nëse je prej atyre të cilët ke mësuar 20 faqe apo më tepër nga Kur'ani, aq do ta kesh vlerën tënde në xhennet. Nëse je prej atyre të cilët i ke mësuar gjismin e Kur'anit, aq lart do ta kesh vlerën tënde në xhennet. Por nëse je prej atyre të cilët e ke mësuar të gjithë Kur'anin dhe do ta kesh vlerën më të madhe në xhennet. Por jo, vetëm ta mësosh dhe ta lexosh Kur'anin, por pastaj të mos veproj si pas asaj qka të porositë në Kurani. Sepse nëse nuk veproj, atër dhe të gjejsh dënimin e Allahu Gjeleshanu. Por aj musliman i cili e mëson Kurani dhe etën si pas asaj qka e porositë në fjale e Allahu Gjeleshanu. Etën si pas asaj qka e porositë në kryuësi i ti. Etën si pas asaj qka Muhammedi a.s. e ka porositur, aj pra dhe të gjej kënatësin e Allahu në këtë botë. Dhe do të fitoj gjennet i firdaus me pengamerët në botën tjetër. Walhamdulillahi Rabbil Alamin, al-Fatiha.